Në kuadër të Departamentit të Sportit të Universitetit e Evropës Juglindore, këtë vit për herë të parë do të organizohet një turne ndërkombëtar në lojën e shaut, që është emërtuar Turneu Arber Xhaferi Cup. Me këtë rast, organizatorët theksuan se janë bërë të gjitha parapërgatitjet e nevojshme për organizimin e këtij turneu, i cili do të mbahet më 9 shtator në kampusin e Universitetit të Evropës Juglindore me fillim në orën 9, ku do të marrin pjesë shahist të mirënjohur kampion nga Maqedonia, Kosova, Shqipëria dhe Bullgaria. Kuadër të Universitetit të Evropës Juglindore ekzistojnë, siç e dini, edhe Departamenti i Sportit ekziston aty dhe në kuadër të Departamentit të Sportit janë edhe aktivitetet sportive, po edhe klubet e sporteve të ndryshme, si që është futboli, basketboli, ping-pong, shah, skim, sidomos këtë vit në fillim të vitit akademik, vendosëm që të organizojmë edhe një turne në shah. Ishte kjo një iniciative kahmoçme vite më parë, por kushtet, mundësit, koordinimi me Federatën Ndërkombëtare të Shaut na e mundësoi që këtë eveniment ta mbajmë me datën 9 shtator të këtij viti. Përgatitjet konkrete kanë filluar dikundin në qershor dhe tani mendojmë se jemi gati për të pritur misafirët. Pjesëmarrës do jenë shahistët më të mirë nga 4 shtete, nëse nuk do kemi edhe më tepër, do të thonë të Maqedonisë, kampioni dhe disa shahist me rating ndërkombëtar, përfaqësues nga Republika e Shqipërisë, po ashtu kampioni i shtetit shqiptar, përfaqësues nga Republika e Bullgarisë, shahistët, disa nga shahistët më të mirë, përfaqësues nga Kosova, kampioni i Kosovës e kështu me radhë. Referi i Federatës Evropiane të Shahut Agim Shemshiu theksoi se sistemi i garimit në turneun e Shahut Kupa Arban Xhaferi do të jetë një turne shahu rapid, që do të thotë 2 pjesë nga 15 minuta plus 5 sekonda për çdo lëvizje. Sistemi i këtij turneu është sistem zviceran që luhet me 9 xhiro. Sistemi i garimit do të jetë turne në shah rapid, që do të thotë 15 minuta, do të thonë 2-15 minuta, faktikisht plus 5 sekonda për çdo lëvizje të mundshme që e bën lojtari. Sistemi është në 9 xhiro, do të thonë sistemi zviceran, ku sistemi është i garimit fitues me fituesin. Ta themi se pas gjirës së 3-4, ai i cili është fitues me 3 pikë dhe ai i cili është me 3 pikë pas gjirës 3, në gjirën e 4 mund të ndeshin ata që janë më të mirë. Tash përveç që unë që do të jem refer në atë turne, do të jetë edhe referi internacional i federatës, njëri dhe sekretari i Federatës Kosovës Burhan Misini, do të jetë edhe Toni Kiroski nga Prilepi, edhe një herit edhe referi Fides në kuadër të Maqedonisë. Por ndryshe organizatorët në fund në nënvizuan se këtë turne ndërkombëtar të shaut synojnë që ta shndrojnë në një turne tradicionale, dhe se për organizimin e turneut kanë marrë mbështetje të parezervën nga rektori Universitetit të Evropës Juglindore, Akademik Abdulmenav Bexheti.